deri në lëndimin dhe përplasjen me efektivët e policisë. Sigurisht për këtë ngjarje të gjithë njerëzit kanë shprehur ngushëllimet. Do të flasë edhe kryeministri sot në orën 18 dhe ne ende nuk dimë se çfarë do të ndodhë dhe cili do të jetë qëndrimi i tij pavarësisht të pritshmëritë në fakt që mund të ketë. Në gjithë këtë histori sigurisht është pas dhe shoqëria civile, janë edhe individë të cilët kanë shprehur qëndrimet e tyre. Mirë po, si që duket, polemika, ndoshta deri në fyrje personale, kanë gjallur edhe një status një zonjë, cilën e kemi ftuar her pasere, opinioni publik e një, jo vetëm për karakterin, por edhe për qëndrimet mban her pasere, si kurse është Brizida Gjikondi. Unë e kam në studio për të trajtuar me shumë delikates qëndrimin e saj dhe atë se çfarë ka parë në gjithë këtë histori. Përshëndetje, faleminderit që jemi në studio. Zonjë Gjikondi, e nisim me statusin tuaj, sepse në gjerë ne kemi trajtuar më pas për dalë dhe tek detajet, ne kemi treguar kujdesur me pasere, kemi shprehur ngushëllimet familjes, sigurisht kjo është kryesorja më pas dhe të tjera. Statusi juaj ka qenë kundër politikës, pa. Mund të më sjellë pak çfarë ka ndodhur? Atëre, unë jam... Dhe ta kemi dhe në ekran. Pa. Unë jam një aktiviste civile, pa. Nuk jam shoqëri civile, sepse shoqëria civile është një term shumë i gjerë, ku në shumicën e rasteve paguhet për aktivizmin. Po, ju referova protestës kur e thash, megjithatë faleminderit që ishiron. Kurse unë jam aktiviste civile që gati në 85% të protestave që janë bërë në Shqipëri këto 20 vjet, kam qenë pjesë e tyre. Kam qenë pjesë e tyre dhe kam arritur në një deduksion që në momentin që politika i afrohet një proteste, zhbën qëllimin e saj, zhbën dëlirësinë e saj dhe kompromenton dhe arritin që kjo protest mund të kishte, po mos të kishte hyrë politika, ta përfitonte. Kjo ka ndodhur, e vetëm një rast kur politika është dëbuar nga radhët, ka qenë kur u bë për armët kimike, që u dëbua Berisha me personazhet e tjerë, dhe ishte një protest model, dhe pikërisht ajo tregoi që arrije të fitohet kur mbahet larg politika, dhe pastaj gjithë rastet e tjera, që ke rasti teatrit, rasti i protestës kuksianve, dhe shumë e shumë protestat e tjera u kompromentuan vetëm nga prezenca e politikës, e cila jo vetëm që merë pjesë, se s'ka zgjë që të marë pjesë politika aty, po merë frenat e drejtimit, shton dozat e agresivitetit dhe ul dozat e zgjidhjes e problemit. Dhe çdo protest, politika e kthen në pazar personal, nxjerr qytetarin nga loja dhe e kthen në pazar personal në momentin që e kompromenton me agresivitet. Më lejo ta lexoj një pjesë të asaj se çfarë ka thënë në status. Nuk ka gjë më të pabesë dhe pamoralshme se të bësh politik me vdekje tragjike. Ai nuk ishte krim shtetëror, i strukturuar dhe i paramenduar. Krimi ndodhur parëmbrëm për shkak të 100 arsyeve rrethanave, unë do ta konsideroja tragjedi dhe fatkeqësi të shkëputur. Fiksi psiqika e atij polici që e cilësoni idiot dhe miran që shkreu armën. Sot jam kundër turmës që linçon dhe uloret ku shumica, sidomos ajo që me dorë polici vrau 4 vetë 20 janar, ka arsye politike jo morale në këtë histori. Duhen ndarë sot tragjedia dhe dhimbja nga politika, kjo tragjedi dhe rase fatkeqe ndodhi në Greqi, Itali, Gjermani, Francë dhe nuk përbëjnë fenomenas në Shqipëri. Të gjithë policët janë prindër dhe kjo që ndodhi u dhëmb, turpëron dhe ul kokën atyre, por faji nuk është kolektiv, faji është personal. Dhe është e dhimbshme deri në shpirt humbja jetës së një njeriu shqiptar, vdekjes dhe ta shëndrosh në çadër politike është ndyrë e një është e shpifur thoni ju, ndërsa politika, media dhe portalet gjakatare po shkatërrojnë imunitetin psiqik, moral dhe shpirtëror të shqiptarëve të tjerë, s'po e lexoj të plot, është në faqen tuaj zyrtare. Ky është prashkrimi që ne po i referohemi. Kemi parë dhe reagimet që kanë ardhur kundrejt jush. Sa ju kanë shqetësuar, ose çfarë spikat aty? Nuk më kanë shqetësuar. Më kanë shqetësuar momenti që prekin fëmijët e mi, që kanë qenë shumë statuse që prekin fëmijët e mi. Po, i lexova ato. Dhe mendoj që kjo të regon se sa rënd dihemi si formim. Qofshin ato dhe ekstremistët e PD-s, që nuk u ka pëlqyer që mendimi im, këndvështrimi im, të regojmë që ne jemi vend demokratik që nuk pranojmë dot një këndvështrim ndryshe. Unë nuk i heq presin atë statusi, e shkruaj dhe i rishkruaj në çdo moment, sepse unë them, ne jemi popull aq i vogël, sa që tragjedite mëdhaja, mbarsja dhe fryrja e tragjedive, ne na çon vetëm tragjedi të tjera. Ne këto tragjedi që na ndodhin, nuk mund ti
inventarizojmë, siç është bërë me 1 janar me gërdecin që tani janë thjesht për literaturë, për kashillëk, po janë ende të pandëshkuara. Nuk mund të bëhet edhe vrasja e Klodjanit një histori mos ndëshkimi dhe përmendje për arsye politike sa herë ka debate politike. Nuk mund të bëhet që prapë policia të mos reflektojë për këtë që ka ndodhur, sepse kjo lloj proteste mënyra se si degradoi dhe nuk e kanë fare për pemët për gjërat sepse në gjithë vendet në gjithë vendet e botës kjo quhet protest. Ky është mlef, ky është ngarkesë, po mos reagimi policisë është bashkëfajtori që situata degradoi kështu. Nuk ka pasur asnjë deklaratë sinqert nga policia që në momentin që ndodhi deri në fund. Nuk ka pas asnjë prononcim nga drejtori i përgjithshëm policisë Shqipërisë. Asnjë prononcim nga ministri i Brendshëm. Bëri një reagim dje. Statusi në Facebook i ministrit të Brendshëm tregon që ai është shumë larg realitetit. Është fodull, është arrogant dhe i shef gjërat nga sipër, jo sikur të jetë pjesë e saj gjëje. Dhe për hir të vërtetës, ne tani në këto momente nuk mund të identifikojmë të gjithë policët si armi dhe t'i vrasim. Nuk mund të vrasim një polic se u vra një djalë. Në një vend që presupozon të hyjë në Bashkimin Evropian. Në një vend që po bën një reformë në drejtësi. Në një vend ku babai i pikërisht i djalit bërë një ligjërim dinjitoz, fisnik, që i dha një mësim të gjithë anëve, edhe atyre histerikëve që donin ta politizonin, por dhe atyre që heshtin sepse indiferenca është një stres shumë e mirë e mediokrëve dhe njerëzve që duan shkojnë mirë me gjitha anët, do të ndahet situata, pastaj shikojmë kë jam. Por për hir të vërtetës, policia shqiptare ka vërtet probleme të mëdha. Policia shqiptare, prandaj kemi arritur dhe këtu ku jemi, po flas për drejtuesit e policisë shqiptare, kanë mbjellë një farë në polici, un kam vetë dy djem, që ata edhe në komunikimin në lagje në komunitet, sepse çdo polic ka komunitetin e tij kushtrihet, janë arrogant, cinik, paragjykues, më shumë i shërbejnë të fortëve të lagjes, që janë ata që janë shpërndajnë edhe gjërat e ndaluara nëpër lagje, se sa mund të ketë një komunikim normal me djem dhe me vajza nëpër Tiranë. Për shkakun të dy fëmijët e mi kanë marrë gjoba për mosvënien e maskës. Djali im i vogël gjithashtu ka pas probleme policinë. Dhe çka e ka lënë brez të dyve fëmijëve të mi kur vinë në shtëpi është komunikimi harbut, brutal i policisë. Dhe ndoshta kjo, ndoshta s'duhet të kishte ndodhur me vdekje, po ndoshta kjo vdekje dhe kjo sakrificë dhe ky gjak mund t'i jap një grusht fuqishëm kryeministrit shqiptar për të ripar Ministrinë e Brendshme dhe strukturat e policisë shtetit, se si funksionojnë. Do ketë një komunikim sot në orën 18 ka thënë kryeministri. Çfarë pret zonja Gjikondi? Unë presi zoti Rama do isha shumë do ndihesha shumë mirë nëse ai masa më flagrante dhe më e duhura që do merrte do ishte shkarkimi i Sandër Lleshit. Sepse pavarësisht se ai nuk ka lidhje direkte se s'është i tha ai policit, por mos administrimi sa duhet i këtij ministri, i të gjitha strukturave që mbulon, bëri që policia të ketë kështu degradimi, por sidomos ajo që ndodhi mbas vrasjes me fshtësia të funksionuarit në mënyrë jo të ndershme, bëri që të degradoj situata këtu. Nuk pati asnjë komunikim, asnjë mea culpa, asnjë deklaratë serioze dhe zyrtare. Në gjithë për ta kristalizuar qëndrimin tuaj, ju jeni pro kësaj proteste, po. Unë jam po çdo proteste. Jo të politizuar. Kush do të ishte protesta model? Si ose ajo që ju mendoni në këtë rast? Protesta model ishte që njësoj si protesta që ishte dje kur filloi, që kishte me mira dhe të rinj dhe të reja, dhe ishin të rinj të bukur, të rinj që kanë pasur eksperiencat e tyre të shëmtuara me policinë e shtetit shqiptar, që është e paedukuar, është fodulle, është paragjykuese. Dhe unë di raste sepse edhe i mbir dhe shokët e tij mbiri shkuan aty, pavarësisht sepse kur filloi dhuna, degradoi dhuna, ata u larguan. Të gjithë ta kanë personale këta me policinë e shtetit, që nuk di të jetë edukuese, pastaj ndëshkuese, të jetë, modeli. Përpara duhet të paraprish, pastaj të ndëshkosh. Do janë harbut në komunikim. Dhe mendoj që protesta është e domosdoshme, është një valvul shkarkimi në demokraci. Unë jam person që marr pjesë në shumë protesta, por ndjehej në ajër që kjo protest do shfrytëzohej dhe do shëmtohej nga politika. Unë pash edhe personat që
ose rjetet që promovuan më së shumti këtë protest, faqet që dihet që janë faqe me suport ekstrem politik. Faqet që promovuan orën e gjitha. Dhe unë një protest të shëndetshme e quaj kështu, të rinin të gjithë shqiptarat aty, bura, gra, të rinin të reja. Dhe mos lëvizni nga sheshi pa dhënë dorëheqjen Sandër Lleshaj. Të kishe fjalime, të kishe eksperienca personale, të tregonim patjetër që ka disa lloj protestash, disa lloj mlefesh. Dhe thonë që sot është një protest tjetër. Po, në orët e pazite, por që nga momenti, nga momenti që babai i djalit dje mbajti një diskutim shumë dinjitos në mbrëmjen në Dark Von kur i shkoa në shtëpi dhe tha, ju lutem mos e politizoni, ju lutem mos e politizoni, vajza që u hoq sikur është vajza ime, nuk e kam asgjë, nuk e njoh. Kjo ishte tjetër historik. Ju lutem shkoni nëpër shtëpi. Unë kam qenë një oficer karriere dhe besoj vetëm tek ligji dhe tek shteti. Do në qoftë se ai mendoi për një Shqipëri më të mirë nesër, më të bukur për fëmijët tan. Imagjino një baba që ka humbur fëmijën, çfarë dimensioni superior ka në këtë situatë. Unë gjithmonë them që tragjeditë sjellin tragjedi. Më lejo të bëj një pyetje e cila lidhet me atë që ka të bëj. Ju thatë që jo vetëm jam sulmuar, jo vetëm që edhe besoj jeni mësuar, nuk është se ju bën përshtypje, sepse përshtypje më bën. Por jo, ju bën përshtypje që pati sulme ose kundërmendime. Deri këtu. Jo kundërmendime, ishin sulme dhe mallkime. Tani këtu të dua që të fokusoj çfarë ndodhi, çfarë do të thotë mallkime ose ku u cënuat. Dhe kush janë Partia Demokratike, janë kolegët, ne gazetarët, Jo, nuk ishin, faktikisht nuk ishin gazetarët, ishin persona të ndryshëm. Femra, meshkuj. Femra shumë, shumë femra, shumë meshkuj, por shumë fare, edhe në Facebook dhe në Instagram. Mallkime ke për fëmijët e mi, shumë të shpeshta, shumë të shpeshta. Ndërkohë, duke që se këshin lexuar fare statusin, unë nuk isha absolutisht asgjë. Unë thjesht thoja mos politizoni këtë situatë, sepse kjo situatë është vetë tragjike. Ti fusër të një dozë agresiviteti teatral, sepse vajtja e bashës për vizit, nxjerrja e Petrit Vasilit me terma agresiv, vulgar, pastaj doli dhe kryetari të rrimit të Partisë Demokratike, dhe ai me një gjuhë vulgare, që mua më falë, po të tre këta më duken hipokrit, njërës që se ndjenë atë që thonë, që janë pjesë e këti sistemi, janë pjesë e degradimit të kësaj policie, të ishin të fundit që të flisin, ata dhe gjithë politika edhe ajo aktuale tashti. Dhe pikërisht se unë thash, nuk duhet politizuar kjo tragjedi se është vetë shumë e rëndë, po t'i lihet qytetarve të reagojnë dhe të bëjnë, unë aty u kryzova. Unë u kryzova, nuk kam fjalë të them në jetën time u bëra kaq, nuk kam dëgjuar kur ashtu mallkimesh, me ashtu lloj çlirësie. Dhe mua më të merroi se sa të pak jemi, sa pak shqiptar jemi, dhe sa agresiv që jemi gati ta çojmë thikën deri në palc, mund të çojmë edhe deri në vetflijim, dhe nuk na gjen asgjë. Dhe kjo e gjitha vjen nga ignoranca. Nga ignoranca dhe nga mos qenit i qetë, i kulturuar, ta pranosh dhe mendimin e tjetrit që është ndryshe. Nuk është i kundërt me ty, por e shef nga i këndvështrim ndryshe gjithë të situatë. Mendojnë që dakord, kjo që ndodhi duhet dëshkuar, duhet protestuar, se atë edhe kam thënë, duhet protestuar pa tjetër, duhet shkarkuar Lleshi se nuk është hera e parë që nuk di të sillet ndaj shqiptarve. Duhet shkarkuar drejtori i përgjithshëm i policisë. Por kurse si, ti nuk mund të linçosh një person që thotë mos politizohet protesta. E rithem, unë do e rishkruaj prapë dhe do e rithem prapë. Sa herë ka hyrë politika në protestat qytetare, protestat janë shëmtuar, ka humbur qëllimi dhe politika ka marrë situatën dorë dhe ka kthyer në pazar. Edhe gjithë qytetarët janë shmangur. Të gjitha protestat, sidomos për gjatë kohës që është Lulzim Basha kryetari i opozitës, që ke unaza e re, teatri, të gjitha janë humbur, vetëm se janë politizuar. Një mesazh të fundit, sepse ne do ta mbyllim tani, besoj janë thënë të gjitha. Kjo do t'ju pengoj në qëndrimet tuaja. E ke menduar gjatë kësaj periudhe se të prekësh një nën tek fëmijët, të shkosh tek mallkimet, që janë për mua nuk di çfarë fjalë ti vjen, nuk dua as të kran ta përdor fjalën mallkim, jo më të jetë pjesë e jona, por që ndodh. Unë i kam hyrë kësaj rrugë prej shumë vitesh. Dhe unë nuk është se jam 100% në jetën time aktiviste.
Unë në jetën time jam 20% aktiviste, 80% jam nën. Po. Dhe kush më njeh di shumë mirë se sa si çdo nën shqiptare, se sa prioritet dhe çfarë ndjesie dhe dëbulese kam unë për në shpirtin tim për fëmijët e mi. Por kur nuk do hiqja dorë nga të thënit, mendimin tim, pavarësisht se jam femër dhe agresiviteti akoma më I madh dhe burrëria më e madhe ishte edhe pse isha femër, sepse ne jemi një vend maskilist, agresiv, meshkush impotent, prandaj bëjnë agresion, impotent sidomos në tru, që nuk pranojnë dot që një njeri të mendojë ndryshe, sidomos kur është grua akoma më e tmerrshme për burrërinë e tyre që ajo mendon ndryshe, që nuk është pjesë e turmës që linçon, ose nuk është pjesë e turmës që hesht si skuthe, që për të parë kur të mbaroj situata e vendosur me këdo jem. Jo, un kam qytetarin, kam kurajon, që kur e nuhas dhe kur e ndjej në shpirt që kjo gjë po shkon për dreq dhe ky agresivitet do na sjell vetëm keq, nuk do na sjell mirë, nuk do na sjell korrigjim të punës policisë, nuk do na sjell korrigjim të këtij shteti, sepse un nuk jam të ti bëm flakën asaj që është e të gjithëve. Un atëherë flas dhe nuk do pushoj së foluri sa të kem frymë. Faleminderit që isha me mua në studio në një situatë delikate, të paktën si individ, jo dhe si nën, sigurisht, se kjo është zakonisht e rëndësishme.